Bllokimi i lejeve të ndërtimit prej 4 vitesh në bashkinë Lezhë ka dëmtuar këtë sektor. Shqetësimi është ngritur nga kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë Pashk Palokaj. Ai thotë se në emër të biznesit i është dërguar një shkresë pushtetit vendor dhe atij qendror, përmes së cilës kërkohet zhbllokimi i lejeve të ndërtimit. Kërkesën e bazojnë tek nevoja për zhvillimin e territorit. Sot në Shëngjin rreth 70% e zonës për ndërtim është e pazhvilluar, domethënë pa ndërtuar. Rritja e numrit turistëve që ka ardhur çdo vit në Shëngjin ban kërkesë imediate edhe pjesën e akomodimit. Një tjetër shqetësim që ngre Paloka është ecuria e ngadalte e studimeve zhvillimore. Pjesa dërmuese është pas studim. Studimet e vjetra kanë rënë poshtë. Pritet që të bëhen studimet e reja, por është një hap i ngadalshëm këtë drejtim. Burime nga bashkia Lezh bëjnë me dije se plani rregullues është rishikuar dhe qeveria shqiptare pritet të japë dritën jeshile brenda një kohe të shpejtë me zhbllokimin e lejeve të ndërtimit.